Miq, Veri Jug ju sjell sot një personazh shumë interesant, që në fakt nuk është një personazh frymor, një njeri, por një fshat ku jeta zëfill në shekut 64 para Krishtit. Ky personazh është fshati Kaninë, 380 metra mbi nivelin e detit, vetëm 5 kilometra larg Vlorës së Bukur mbi detin jon. Përfaqësuese e këtij fshati sot është një kështjellë lashtë, sa vet historia e vendit ton. Aty ku shekujt kanë stresëzuar disa etapa, nga Ilirët, koha e Bizantit, koha e fisit e pirot të Arjanitëve, në atë të pushtimit Osman, e deri tek pavarësia dhe kohët moderne. Udhë rrëfyës në përshkrimin e kështjellës dhe e fshati Kaninë, është historiani Kastriot Hoxha, autor i tre librave kushtuar vendlindjes së tij me titujt Kanina në gjurmët e qytetërimit, Unë dhe ti dhe njerëz të nderuar kaniniot. Më ndiqni sepse kam përshtypjen do të jetë një reportazh interesant për ju. Nuk e kemi vizituar asnjëherë Kaninën, kjo është hera e parë. Le të takojmë Kastriotin. Përshëndetje mik. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, si duheni? Faleminderit. Me shëndet? Mirë, ju mirë. Mirë se erdhët. Shëndetje Shqipari, sigurisht. Mirë se erdhët. Mirë se u gjejmë atëherë në Kaninën tuaj të dashur, në vendlindjen tuaj pra. Qëllon që është kohë pandemie dhe ndoshta nuk kemi shumë vizitorë, shumë turistë këtu, por i sigurt jam që për qindra vjetësh kjo pikë historike, kjo kështjellë e bukur, si një perlë buz detit Adriatik dhe detit jon, që ndron këtu pra për ta vizituar mira vizitor nga vende dhe nga bota. U faleminderit ju që e vlerësuat, i falenderojnë të gjithë ata që kanë marrë pjesë e kanë parë nga afër këtë kështjellë dhe janë njohur me historinë e saj, me historinë e kështjellës, por edhe me historinë e madhe të fshatit tonë. Atëherë, këtu saktësisht ku jemi, i dashur Kastriot? Këtu jemi në kështjellën e Kaninës. Po. Dhe aktualisht ndodhemi pranë portës së fshatit. Porta e fshatit quhet kjo. Hyrja nga hynte fshati, vetëm kjo portë ishte. Kjo është porta qindërvjeçare për të ardhur banorët e fshatit në kështjellë. Porta është bërë që kur është bërë edhe vetë kjo kështjellë. Se kështjella kuptohet është një sipërfaqe, ka një sipërfaqe shumë të madhe, rreth 3.6 hektar, e rrethuar nga mure të lashtë, por edhe shumë të gjërë, me një perimetër që arrin 1000 hapa, rreth e përqark të kalosht. Qëndrojmë i dashë këtu tek porta hyrëse pra. Kjo është porta hyrëse dhe ky është sahati. Pjesa e kalas, po? Ky është sahati i... Pjesa e sahatit? I kalas. Të kështjellës, po? Sahat që shërbeu edhe për vetë fshatin e Kaninës, për vetë këtë qëndër banimi. Më falë, aty lartë ka qenë vendosur sahati? Këtu ka qenë sahati dhe ishë me aparaturë gjermane, dhe këtë sahat dhe çangën e saj, domthonë këmbanorën e saj, këmbanën e saj ja ka dhuruar Gjergjaraniti këtij vendi, këtij sahati, dhe kur binte ai, do kur trokiste kjo këmban, dëgjohej në sinjë të Beratit, thon vendasit kaniotët. Dëgjohet në sinjë të Beratit. Pra, ka qenë një ngjarje ose një ndërtim dove shumë i mirë për kohën. Përveç asaj, brenda kalas ka shumë gjëra, siç ka qenë për shembull kisha e Shënmërisë, brenda kalas në kishën e Shënmërisë vinë i faleshin Zotit, i faleshin Perëndis. Atëherë, ju lutem duke ecur, ne më flasim edhe për historinë, pra, për lashtësinë e kësaj kështjelle. E nisim pra që nga shekujt para lindjes e Krishtit. Kur themelohet? Kalaja, kur ndërtohet pra kështjella? Kështjella e Kaninës ka një jetëgjatësi shumë të madhe. Kjo është i takon shekujve të 6-4 para erës së re. Dhe për këtë tregon ka edhe
ndërtimet e mureve tregojnë diku që ne mund t'i shikojmë, tregojnë do gjitha shtresat, gjitha shtresat që tregojnë për kohët të ndryshme. Kjo është fakti më I sakt dhe më original. Po, atëherë ju lutem, nëse vim te ky mur këtu, tek muri ndoshta nga ana lindore e Kështjellës së Kaninës, një mur I lartë, mbi 2 metra sa I lartë. Kur është ndërtuar ky mur? Dua të them se e gjithë kalaja ka qenë Kështjella, ose un po them kalaja, se okay, se emërtesa e vjetër, natyrisht. Është ka qenë rrethuar me mure dhe ka patur tre hyrje, tre porta. Porta kryesore ishte porta e mbretit. Porta e mbretit është në Veri Jug, është diku aty. Pjesa veriore, pra e qytetit së Kaninës. Është vizituar nga atë kohë na mbretrit apo princit apo si mund të them, njerëzit më të shkuar të perandorive. Vinin andej mbretit atë. Përmendet më fal edhe mbreti Justinian këtu. Përmendet mund të ketë kaluar, mund të ketë qëndruar edhe këtu në Kaninë. Përmenden shumë të tjerë, edhe sultani I Turqisë, Sulejmani I Madhërisëm. I dashur, unë duhet të qëndroj vërtet tek shekujt e para mesjetës, tek shekujt pra kur kjo kështjellë ishte ndërtuar tashmë. Nga Ilirët fillimisht. Kjo ishte e ndërtuar që në fillimet e saj ka qenë rrethuar një herë. Kjo në fillimet e saj e rrethuar. Kështu që historikisht ajo mund të jetë akoma më e shpejtë ndërse ka qenë rrethuar. Dhe ka qenë përveç asaj edhe e banuar nga familje brenda. Familjet janë nxjerrë jashtë kështjelle në vitet 1500